Angelina Jolie. Po më goj, është, më goj. Shumë të kohana me punë për shpi. No, no, s'ki nevoj. Lutem, veç maj pak distancë, okej? Lutem, maj pak distancë. A je bre normal ti? No, që të komente runi për veten. E pse po bën gjeste? Kësa u qëtu? E pse s'po din mu rrit? Unë jam shumë i rritun, atë shumë e respektoj veten që mu këtë momente nuk e më prekin, po ti të regon veten. Para me në ti, para me në ti që është del në publik, të më tha mu që të sen sot, sa wow del. Faleminderit. Para me në sa wow del. Mërë, e tip, a del wow të më thonë mu, unë s'martona heq me ty. E qka me bu në tash, a ta vras veten? Jo, Dhe ti s'don mu martu. Dasëm show. A një ide, po ti pe bën ma real se që është. Unë s'martona heq me ty. Ani mos u Po dhe unë e marto, thash më sot, po ta thash në hajgare. Ti e ki për publik tani. Unë ta thash në hajgare, po ti se se Ani edhe unë ta thash në hajgare. A, E, po me të dorë në zemër, po më intereson mu shumë. No, a di çka the ti, ti the, Po më intereson mos mu ma nin, shumë. të kallzoj Lëndrimi kush e mpret jashtë. Ani dhe hajgare ke ajo, pse a mos po kujton se për një me a? Besom, komentet që i ban. Ti vallaj, se unë.